Tani të ndajmë përgjegjësitë, por dy gjëra, duke qenë se bashkia nuk ka varësi ndaj ujësjellësit, pra ujësjellësi prej 2 vjetësh i ka kaluar në administrim Agjencisë Kombëtare të Ujësjellësve, por nuk është momenti tani që të dalim në përgjegjësi, momenti është tani të menaxhojmë një fatkeqësi natyrore që herë pas here në periudha intensive edhe me juve kemi komunikuar që kjo fatkeqësi natyrore e kaluar prej vitesh dhe ka dhënë këtë lloj defekti serioz, ka pasur një angazhim serioz, edhe patjetër bashkia ka munduar të suportojë pjesën e menaxhimit të zgjidhjes, edhe lajmi i mirë sot është që testimi ka rezultuar pozitiv në provën e fundit që është bërë dhe një pjesë e qytetit, pra pjesa e Lungomarës me një presion minimal për të mos rritur nivelin e riskut që të na çedoj përsëri prova, derisa t'i bëjmë zgjidhjen përfundimtare që është shumë shpejt zgjidhja përfundimtare me pjesën origjinale që i duhesh pjesës së tubit që është përdorur në këtë, kemi filluar të japim pjesës së Lungomarës dhe një pjesë të vogël të lagjeve. Pastaj pompat në këtë testimin gradual do të fillojë të furnizohen pjesë të veçanta të qytetit, por dua të theksoj që në qytet operojnë mbi 15 bote ujë prej 3 ditësh tashmë, por i kemi dhënë prioritet pa diskutim institucioneve të rëndësisë veçantë dhe sot janë futur në networkun e shpërndarjes dhe kopshtet, edhe kemi përpjekur të mos çedojmë shërbimin e qytetit dhe institucionet dhe patjetër dhe banorët. Është futur skema e shpërndarjes së ujit të pijshëm nëpërmjet kryetarëve të rajoneve dhe botet në gjithë qytetin. Kryetare, megjithatë ju jeni sot këtu, ndërkohë që një protestë është duke zhvilluar në bashki dhe po kërkojmë ballafaqim me kryetarin e bashkisë. Protesta organizohet nga opozita edhe nga kryetarët, nga anëtarët e Këshillit Bashkiak të opozitës që janë shumë të qartë që bashkia nuk ka varësi ujësjellësi nga bashkia e Vlorës, ata janë shumë të qartë nga ana administrative dhe ligjërisht dhe nuk është momenti të bëjnë opozitë me një fatkeqësi natyrore. Opozita kemi kohë t'i tregojmë gishtin dhe kush janë përgjegjësit, dhe unë jam njeriu i parë interesuar për gjetur përgjegjësit e gjithë kësaj situate, sepse duke gjetur përgjegjësit, ne bëjmë analizën ku duhet të rregullojmë situatën e furnizimit me ujë në Vlorë. Pikërisht sepse ne kemi ditur problemet, ka qenë investimi i cili po vazhdon të implementohet në gjithë qytetin investimi i ri i ujësjellësit, pikërisht nga këto linjat e vjetra. Kryetare, megjithatë do të ketë një analizë duke qenë se normalisht është 4 ditë pa ujë qyteti, është goxha e problematik. Do të ketë një analizë, nuk ka patur pjesë shtesë, I nderuar, kjo është një analizë që i takon ndërmarrjes ujësjellësit që ka një menaxhim, pa diskutim një menaxhim, po siç e dini, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Ujësjellësit është njeriu që ka ndenjur 72 orë së bashku me stafin e bashkisë, 72 orë bashkë me disa punonjës të cilët 48 orë pa ndalim janë në atë thellësinë aty që është e mbushur dhe me ujë në kushte të vështira për shkak të pozicionit gjeografik që ka ky tub. Qytetarët sot do të vazhdojnë me bote deri në zgjidhjen përfundimtare? Lajmi i mirë është që ne arritëm të gjejmë pjesën dhe kuptohet që në gjithë rajonet e Ballkanit kemi kontaktuar në gjithë rajonet e Ballkanit që pjesa nuk është gjendur. Lajmi i mirë është që pjesa është gjendur dhe është duke arritur në aeroportin e Rinasit. Faleminderit.